Plasin Skënarët, në shtator, arrestohet Sali Berisha, ish kryeministri i shqetësuar për ato që e pret ja çfarë publikon. Pas shpalljes në ngrada nga Dash, ish kryeministri Sali Berisha, vijon të shpërndaj foto dhe video nga takimet me ish zyrtar të lartë Amerikan, si për treguar se ka mbajtur gjithmonë një qëndrim pro-Amerikan. 25 vjet më parë, George H. Bush dhe ish zonja e parë, Barbara Bush dhe gjithë familja e tij së bashku, me ish sekretarin e shtetit Colin Power dhe zonjën Alma Power erdhën për një vizitë miqësore në Vlorë. Këtë vizitë e ka përjetësuar shumë bukur në memorjet e asaj kohe ish zonja e parë Barbara Bush. Duke qarë që ish kryeministri është i shqetësuar për të ardhmen që e pret, skenarët janë të shumtë. Nga mediat është siguruar një mesazh konfidencial në gjuhën angleze i cili në ditët e fundit po qarkullon fuqishëm në telefonat e politikanëve, gazetarëve, personaliteteve dhe në internet. Bëhet fjala për një mesazh me sken postgushti. Ndër të tjera në këtë mesazh thuhet se në shtator pritet bëhet arrestimi i kryeministrit Sali Berisha, ndërsa do të pasohet edhe nga presidenti Meta.